Jemi në pjesën e tretë të fundit programit të nderuar teleshikues, do të lidhemi tani drejt për drejt me kolegun ton Ferizaj, drejtorin Ramadani, ai do të ketë një intervistë Besim Aliu nga Instituti Hidrometeorologjik I Kosovës për të njohur më në saktësi me motin për sot dhe për gjithë javën. Edhe janë njerëz që ja din hallin vetes. Është shi jashtë futen brenda edhe akoma punën e kryn, po. Mirëmëngjesi drejton për ty për Besimin. Mirëmëngjesi drejton. Mirëmëngjesi nga Ferizaj. A ndoshta për kujtohet ajo skena kur filloi të bjerë shi kur ishit ju jashtë dhe keni hyrë në brenda. Shumira bët, shumira. Mirë shumë, domethënë ka shi Ferizaj shumë, a? Jo, është duke rënë shi, po thash më se ju kujtohet skena kur ju keni qenë në transmetim të drejtë për drejtë dhe ne ishim në duke dhënë parashikimin e motit gjatë ditës verës nëse nuk gabaj. Filloi të bjerë shi dhe ju keni hyrë në brenda dhe ne shfrytëzuam rastin. Bravo, e vërtetë. E vërtetë. Të hyrë brenda për shkak se po bie shi dhe për shkak se duhet përshtatemi. E vërtetë. Po, pajisjet tona do të thotë nuk e kanë atë pusi që të qëndrojnë shumë në shi dhe për këtë arsye vendosëm që të jemi këtu brenda dhe për parashikimin e motit do të flasim me Besimin sepse na pret një mot I ndryshueshëm me shi dhe me rreshtje të borës. Po, mirëmëngjes për ju dhe gjithë sikuesit që po na përqjellin. Ashtu po, jemi në javën e fundit të sinës e dimrit, do të jetë një javë kryesisht e paqëndrueshme. Sot rreshtet kanë filluar në gjithë territorin e Kosovës. Në vitin malor kemi rreshtje bore, kurse në vitin tetor ta kemi rreshtje shiu, të cilat gjatë pjesës së dytë të ditës me rënjen e temperaturës edhe këto rreshtje të shiut në vitin tetor do të shndrohen në rreshtje bore. Do të ketë erë kryesisht nga veri dhe veri perëndimi, shpejtësia së cilës do të lëviz nga 1 deri në 19 metra për sekond. Në të thotë jemi në nëllerat në shtipje në presionit të ullët, shtipje atmosferike për momentin në dikon 998 milibar në nivel detit, kurse në nivel stacionit të kemi 928 milibar, në më hanë është shtipje e ullët, që nënkuptën se I gjithë teritori Kosovës, por edhe vendet tjera të rajonit janë në ndikimin e ciklonit. Në të thotë temperaturat gjatë gjithë javës do të levizin dikon nga minus 3 dhe në plus 3 gradë Celsius, kurse maksimalet e ditës do të levizin nga 4 dhe në 7 gradë Celsius. Në Macedoni temperaturat më të ulta do të jenë dikon minus 6 gradë Celsius, kurse maksimalet do të jenë më larta që dikon dhe në 15 gradë Celsius. Në Shqipëri qytetin më ftohtë do të kemi qytetin e Kukësit dhe të Korçës me temperaturë minus 4 gradë Celsius, kurse maksimale do të arrijë diku në 17 gradë Celsius në Berat dhe pjesën tjetër të jugut të Shqipërisë. Ashtu edhe në Malzi dhe Serbi kemi temperaturat e pothuajse të ngjashme dhe edhe atje kemi rreshtje shiu në vitet e ulta, kurse në vitet e larta kemi rreshtje bore. Besim e lam zyrtarisht stinën e dimrit, hymë në stinën e pranverës. Ndo një veqëri gjatë periudës së dimrit? A të ka qenë në sozat në hotë? Po, të them temperaturat nuk ishëm temperaturat të orë, ta si që kemi thënë edhe mëherë, temperaturat mërë të është registruar në shtetin e Kamenises, ndikon ka qenë minus 17 gradë Celsius, kurse pjesa tjetër e teritorit, temperaturën më tërë të ka pasur minus 14, minus 15 gradë Celsius. Do të thotë kanë qenë temperatura jo të ulta, por veçantarë se kemi pasur rreshtje shumë, kështu rreshtje edhe po na përqjellën tani, për arsye se edhe në javën e ardhshme, do të thonë në fillim të pranverës do të kemi rreshtje, por jo të borës, por parashihet kemi rreshtje të shiut, me që edhe temperaturat minimale do të jenë në vlerat pozitive. Besim, faleminderit shumë për këto informacione. Mirëmëngjes, mund bar. Pra, ky është parashikimi I motit nga Instituti Hidrometeorologjik I Kosovës, gjithsesi nga stacioni meteorologjik këtu në Ferizaj. Drejton, faleminderit shumë ty edhe Besimit për këto informacione të detajuara për parashikimin e motit për këtë javë. Pra, në javën që futemi edhe ndrojmë stinën nga dimri, shkojmë në pranverë, kemi një mot të ndryshueshëm, e tha edhe Besimi, 4 deri në 7 gradë Celsius do të jetë maksimalja, pothuajse gjatë gjithë javës, mirë, por do të ketë edhe shi edhe borë në viset malore në lartësi vitetare mbi 800 metra. Sakt, më mirë se Besimi, shumë i saktë, shumë. Çfarë më mirë, Besimi me rrogë për këtë punë.